Në pjesën e fundit të emisionit, sot do të flasim për nevojën e jashtëzakonshme për të pirë ujë. Sa e rëndësishëm është uji për organizmin tonë? Unë kam të ftuar në studion e Pazitën Top Channel doktor Gjergji Saminin, është mjek urolog. Mirë se erdhët, doktor. Gjithashtu i specializuar në andrologji në Spitalin Kolegjial Universitar të Londrës, si dhe fitues i 5 çmimeve të parë në kongrese urologjike andrologjike. Shumë specializime, shumë shkollim, doktor, apo jo? Sepse janë të rëndësishme rrugët. Patjetër që po, sepse rrugët urinare, siç e kemi dëgjuar dhe siç kemi informacionin, sidomos në Shqipëri, duke pasur probleme shumë të mëdha me veshkat, ose më mirë me kalkulat e veshkave, ose gurët që i thot populli, dashje pa dashje na duhet të konsumojmë shumë ujë në mënyrë që këto mos të jenë tek pjesa jonë. Duhet të konsumojmë shumë ujë, por në fakt nuk e bëjmë këtë. Për sa i përket periudhës që unë gjendem në Shqipëri, ajo që më ka bërë jashtëzakonisht më tepër përshtypje është që sasia e ujit që konsumojmë si komb, ose si personat e këtij kombit, është shumë e ulët. Akoma ja bëj pyetjen dhe vetes her pas here që pse ndodh kjo, nuk e kam gjetur. Nuk e kam gjetur që pse. Pse është niveli kaq i ulët. Po thonë pjesa më e madhe e njerëzve konsumojnë gati te 1 litër ujë në ditë, duke kujtuar se është okay, të paktën duhet të konsumojnë 2-3 litra. Nuk e di se si mund t'i ndihmojmë në mënyrë që uji të jetë në kontakt vazhdueshëm me ata dhe njëkohësisht të jetë në një cilësi të mirë. Zakonisht me çka më parë, ose që shikoj nga informacionet që marë nga rjetet sociale, dhe jo vetëm, shikoj që cilësia e ujit është okej. Por a mund të kemi diçka më të mirë? Nuk diskutohet që pjesa e madhe jona, unë, ju, ose dikush tjetër konsumon ujin e blerë, ose të ambalazhuar. Por çfarë kemi ne në shtëpi, se jo gjithmonë kemi. Dhe ndodhë që herë pasere konsumojmë dhe ujin direkte nga sistemi. Kjo predispozon që një pjesë e kriprave, ose përbërësve të ujit jetë pak e lartë. Dashje pa dashje, veshkat që i infiltrojnë këto janë më të ndjeshme duke rritur sasinë e kriprave ose përbërësve të tjerë, oksalatet e tjera e tjera. Këtu në qëse të shikojmë pastaj dashje pa dashje janë dhe infekcionet urinare. Në qëse do shkonim të infekcionet urinare... Do të flasim pak më poshtë për infekcionet. Me gjitha të ujë që vjenë në qezmat tona është pak më i rëndë se sa ujë që ne blejmë të ambalazhuar? Në metale dhe në kripra? Mendimi im personal është që duhet disa nga substancat që a i ka duhet jenë akoma më të lehta për neve. Përsa i përket ujë të kontroluar, nuk diskutohet ujë ambalazhuar ose ujë që mund të ketë filtrat që përdoren ujë dhe ambalazhuar, është jashtëzakonisht mirë. Ka disa sisteme, herë pas here në Evropë, do me thënë, shikojmë që ka disa sisteme në shtëpi që bëhet filtrimi i ujit. Kjo është një gjë e mirë, më falni që ju ndërpreva, po besoj se është një gjë e mirë sepse ulet nivelin dhe kriprave në momentin që neve lajmë enët, ose lajmë duart, ose shplarja e pjatave, ulet dhe nivelin e sasive të kriprave, që të shikojmë mirë pasere, së të mos anë visat, më të shikojmë të pjatat atër pasere janë disa, më falni, si hartat vogla, një kërkojnë dje së burata. A i është kalku. Edhe të krupinetat, që ne kemi aq me rak që të kemi kështu të shkëlqyer, a? Në qoftë se do më ngatroni akoma aty, do t'ju thoshe që është më mirë që të bëjmë shumë kujdes për kriprat që përdorim për ujin që neve lajmi. Ka një pjesë të mirë të trikohies, do më thonë kur na bien flokët, los rol dhe sasia e kalqumit që ka rjet i jonë. Nuk e di, por në pjesën më të madhe të botës, pjesa më e madhe e njerëzve që kanë probleme me rënjen e flokut mundohen të kenë sisteme që në fillim të shtëpisë, në mënyrë që ta përdorin qoftë për larje. Do të thënë, uji është më i rëndësishëm se sa që ne mendojmë se është, edhe për brenda, por edhe për jashtë. Uji është vital. Uji është vital. Është vital, por ne pimë për testë. Ne pimë shumë për testë. Dhe këtë e shikoj për ditë, do të thënë, gjatë kontrolleve, vizitave që unë kryej. Në qoftë të shikojmë, ju thashin, zakonisht pjesa më e madhe e shqiptarëve që konsumon 1 litër e pak. Do t'ju thosha që 700 ml të këtyre i merë vetëm pulmoni në mënyrë që t'mari oksigenin dhe ne t'jemi në gjendje shumë të mirë. Qofse do shikoni, ka një pjesë madhe të njerëzve që dhe ne që jemi shumë të ngarkuar, që harojmë të konsumojmë sasin e duhur të ujit, kemi vazhdimisht një dhimbje në mes. Nuk është se kemi probleme me shtullën kurizore. Nuk pim ujë dhe dashje pa dashje veshkat stresohen dhe fillojnë të filtrojnë nga pjesa e gjakut, marri nga substancat e gjakut, marri nga limfoma, nga limfa që ka për bërë se gjaku, sepse nuk arim të japim ujë, na duhet pi më shumë ujë. Kjo ndihmon dhe të infekcionet urinare. Po, që janë... Sa më shumë ujë, aq më pak infekcione urinare. Që i hasim shumë në popullësi, apo jo? Në popullësi dhe janë e banë Evropës, por në Shqipëri, në qofë se do më pyes në specifikisht, kam parë që ka një rritje dhe tek moshat e reja. Normalisht nuk duhet ta kishte.
një trend i fundit i Bashkimit Evropian, duke futur Anglinë, ai në Amsterdam, në Amsterdam, mm-hmm. në Rotterdam, ku isha kohët e fundit, janë historikisht me një shishe prej xhami në dorë, marrin ujin me vete nga shtëpia, duke qenë i kontrolluar, sepse atje është, më thëmë, është shumë e kollajshme, nuk u kushton, dhe kur kam bërë pyetjen her pasherë kolegëve të mi, që pse ujin me vete, i kemi sistemet në shtëpi ka disa vite. Pse ta marrim, ta konsumojmë, na kushton kaq euro, kaq pound, dhe e konsumojnë e mbushin që në shtëpi. Dhe është trendi fundit. Shishet Bosch, a e Amsterdam ose London, shishet e tej dukshme me ujë që merret nga shtëpia. Nga shtëpia. Nga shtëpia. I cili është i filtruar normalisht. Sigurisht. Siç i kemi edhe ne sistemet këtu. A lidhet konsumi i ujit me stinën, me moshën, me gjininë? Konsumi i ujit, nëse do flasim për 1 litër e gjysmë si sasi, po thuaj se të gjithë ne jemi aty. Na duhet të shtojmë, jemi okay, nuk është perfekte, po jemi okay. Na duhet të shtojmë të paktën edhe një gjysmë litri, të paktën edhe një gjysmë litri në behar, në kohën e verës. Meqë dehidratimi është i madh, duke u dehidratuar sidomos tek femrat, dashje pa dashje, mblidhet një pjesë e madhe e urinës. Vajzat shkojnë her pas here, sidomos kur janë në për plazhe, po ngelet një pjesë e vogël e urinës e cila nuk zbrazet nga vezika urinare. Duke mos pirë ujë, ju thash pak më përpara që pulmoni e doshta 100% e tij nuk e lëshon, veshkat fillojnë mos të nxjerrin ose ulen. Uli ritmin mbi 30 ml në orë, që është perfekt, është minimalja e perfektes. Atëherë aty fillojnë dhe lindin mikroorganizma për të krijuar cistitet ose infeksionet urinare. Prandaj kemi një shtim të infeksionit urinare në fillim të stinës së verës? Oh, sepse nuk arrim të konsumojmë sasinë e ujit që duhet. Dhe hidratimi është më i madh. Në qoftë se do pyesim këtu, pastaj hyjnë dhe qytetet e mëdha, metropolet siç janë Tirana, ose qytetet tona të mëdha, duke pasur një ritëm jetë shumë të shpejtë, dashje pa dashje ne nuk ndalojmë ta blejmë një ujë. Në qoftë se ne do kemi një ujë në çantën tonë, durojmë etjen. Do ta nxjerrim çantën, do ta nxjerrim ujin nga çanta, do ta pim dhe nuk do kemi këtë dehidratim. Dhe që janë shumë i rëndësishme në fakt, sepse infeksionet urinare janë shumë të rrezikshme për shëndetin tonë, apo jo? Infeksionet urinare janë me të vërtetë shumë të rrezikshme, sepse duke u nisur nga infeksionet urinare, nisin problematikat dhe me veshkën më vonë. Nisin problematikat me veshkën. Një nga problematikat më të mëdhaja është kur kemi infeksion të avancuar të veshkave, dhe me thënë një pielonefrit, tek meshkut ajo që na jep mundësinë është prostatiti. Do me thënë, mos konsumimi ujë tek meshkuj, cilë prostatit, nga që kemi dehidratimin, mbeten mikrobet në vezikën urinare, dhe që aty kryohet, do me thënë, infekcioni i prostatit, duke ndënju. Dhe infekcioni i prostatit akut është pak i dhëmshëm tek meshkuj, të bënë një temperaturë shumë të lartë me dridhje, është shumë zhurë më rreth e rotën dhe familjes. Që që e kuptojnë. Se meshkuj të dhe në kohen edhe më shumë. Dhe që ditën pastaj, Për kaq pak kam vuajtur, kështu që duhet të konsumoj patjetër sa më shumë ujë apo jo. Cilat janë moshat që preken më shumë nga infeksionet urinare këtu? Në stinën e verës më janë moshat e reja, duke nisur nga mosha 18 deri në moshën 27-28 vjeç, sepse ata janë akoma më të predispozuar për të bërë më shumë lojra në plazh, për ne që pak më shumë te klubet dhe ne kemi klube të bukura kudo në vijën tonë bregdetare me shumicë, kështu që dashje pa dashje ndodh kjo. Një arsye tjetër është sepse janë dhe sezonet e provimeve. Dhe dashi pa dashi pjesa e madhe studentëve e kësaj lloj moshe, nga stresi i provimeve, ndjekin akoma pak më shumë ujë, por nuk kanë ujë me vete. Ose harrojnë që të shkojnë në tualet. Është dhe ajo. Gjithashtu unë shoh në tryezën tonë këtu një libër që ju e keni marrë me vete, që quhet Onkologji, diagnostikim dhe trajtim kirurgjikal. Më duk shumë interesant, në fakt, libri që ka nxjerrë doktori, sepse është shumë informues. Ju falem shumë gjëra që ne nuk i dim. Apo jo, doktor? Po. Libri Onkologji ishte... Nuk është libër shkollor? Jo, është libër... libër akademik, por mund të lexoni shumë lehtë në gjuhën e përditshme, sepse e veçanta e këtij libri është që u bë në mënyrë që pjesa më e madhe e popullsisë ta lexojë me lehtësi. Do të marrë informacionin shkencor shumë shpejt në gjuhën që mund ta kuptojë. Ishte një mendim dhe një ndihmës e madhe e Universitetit Gjirokastrës, që na ndihmoi dhe kemi nxjerrë në 2014-ën. Libri flet për pjesën më të madhe të kancereve trupore. Ju mund ta hapni thjesht, më falni, ju mund ta hapni thjesht në një faqe dhe të shikoni se çfarë lidhje ka midis kancerit të pulmonit, të hapni direkt në një faqe dhe pothuajse jeni informuar se çfarë kishte dikush. Është si një fjalor.
Është një fjalor, ju falenderoj, është me vërtet si një fjalor. Dhe gjëja më bazike është që i drejtohet masës, çdo një njeri, jo vetëm mjekëve, infermierëve apo personelit mjekësor. Të gjithë atyre që kanë dëshirë të mësojnë diçka, përshëndetje. Të gjithë atyre që kanë nevojë për të marrë një informacion shumë të shpejtë mund ta marrin. E gjejmë në librari apo jo? E gjeni në librari këtu e 3 vjet. Ju falenderoj. Kthehemi atëherë tek uji për të mos pasur problem në të ardhmen me cilësinë e ujit. Në vijim juftojmë të ndiqni një material me cilësinë e ujit që është shumë i rëndësishëm për shëndetin ton, jo vetëm atë në tërësi, por edhe për rrugët urinare, siç folëm me doktorin në studio. Do të ndiqni në vazhdim një material mbi sistemet e trajtimit të ujit që realizohet përmes teknologjisë reverse osmosis. Që në Shqipëri e sjell EcoSoft. Ju uroj shikim të këndshëm në vazhdim. Kemi përfunduar kështu pasdite në Top Channel për ditën e sotme. Fundjavë të këndshme, kthehemi sërish ditën e hënë, deri atëherë miru takofshim. Faleminderit.